Tashmë, mbrapa derës suaj është një iftuar që do i bjeri ziles brenda sekondave. Një, sira. Dy, dy. Bjeri ziles iftuar jenë. 5, 6, 7. Ra zilja është iftuar jenë. Po! Jemi në rëmë të shamper! Urdroni! Bravo, para, para! Para, të kova! Ku jemi në vanë? Ku jemi? Ermani! Êshtë e para që më ka dhënë dorën atje, gjithë i kënë shumë! Jam e para! Êshtë dhe Gentin! Gentin? Dhe Gentin, ha? Elvana, të pëlqen kështu pjesë? Kjo është shumë bukur. Më e bukur është publiku fatikisht. Po. Gjenti, i regjizori telenovelës Birgjereshat më shkojnë në parajs. Ermani, ti bëj efektet speciale. Sa të bukej pas e këtë dorës. Ti e një aktore shumë e përkëdhelur. Po, ti e truk për këtë. Juli, i e një aktore angazhuar. Lisa, hyrë dhe ti, i e një aktore që kërkom punë. Shpirt, yll, je fantastike, je një mrekulli, të lutem, zot që aktore, mirë se erdhe, mirë se e boni gati ju se të gjërem telenovele të shi. Mikrofoni? Po, ti do pesh mikrofonin, bëj gati. Shpirt, yll, mirë se erdhe, mirë se erdhe. Manicyri! Manicyri? Po, manicyri, kush jam prishi manicyri? Manicyri, me manicyri! Të lutem. Qatë si manicyri? Shpirt, yll, yll. O, o mikrofoni! Po ikni më letë marri frym, letë marri frym! Mikrofoni! O, ju! O stari kësaj telenovele, digjo, qëtëso, qëtëso, do të shpjegoj se qëfar... Po ik, ma mikrofon se më plase shpirtin, po thëmë. Shpirt, qëtëso. Fiki qërin, fiki qërin, një qirë qërin, fiki, fiki qërin, oke. Qëtëso, shpirt, yll, je yll, digjo. Êshtë një telenovele shumë e thjeshtë. Êshtë një ngjarje shumë e thjeshtë. Ti je përso... Ikë më bukë. Këti më ju lutëm, ej, po ju lutëm të punojmë... Piro, piro, po që shmëndën piro të punojmë si Paris të lutëm. Po të lutëm, po të lutëm. Shpirt, është një ngjarje shumë e thjeshtë. Si në jetën e përditshme. Ti je personazhi kryesor i telenovelës me titullin Virgjereshat nuk shkojnë parajs. Është një titull intrigus. Si the, si kishte titullin? Mekaniku dhe makina e ti. Shifon sot tri punët atë që duhet ty, po të lutëm. Të kisha ditur titullin? Rria ty. Ti je vajza e varfër, më kupton? Dhe ngjarja shumë e thjeshtë. Ti dashuron djalin e pasur, pastaj ti bie në koma, në serinë 600 ti zgjosh nga koma. Momentin që zgjosh, i pi cepit murit me kohë dhe pi prapë në koma ti. Në serinë 1012, pastaj në serinë 1012 ti zgjosh, mirë po ke hun kujtesën. Ke hun kujtesën. Dhe pasi ke hun kujtesën ti, vë që t'bish dashuri me këtë djalin që ka emrin, si kishte emrin kë personazhi? E gjem. Ti bie në dashuri me vllajin e këtij, po që faktikisht ka një fëmijë me një pastruse tjetër, të cilën ti e ke motër dhe këtu gjërat vjen babai jot, i cili thotë, "Është e thjeshtë, si një jetë. Është si një jetë. Është e qartë." Ha shpirt. Ha. Më falni lutem zot regjisor. Po un çfarë roli do luaj? Ti do luash rolin e mamas, vjerës të kësaj vajzës, kaq. A, po, fëmija im kush është? Fëmija jot është ky. Mama! Dakord. Theja patutën. Unë ka mikrofonin. Birë! Bravo. Po, ti je soundi, digjot ashti. Skena shumë e thjeshtë. Mamaja du të vi nga jashtë. Tani unë, ku, jashtë? Du të vish nga jashtë, ti nga zeneve këtu. Më falë. Nga zeme presh në dorë. Qëfar teksi ka, qëfar duhet bëj? Po, të thafem unë. Po, më falë. Dil? Po. A, ashtu dhe? Si në jetë, si në jetë, si në jetë, hap derën, futesh, edhe je. Dhe këtu ndërprejt se fillon reklama. Oke? Në shumë e thjeshtë. Provoje, provoje. Oke. A, u lodhëm e lërë. Provoje. Po si, po të lutem, si në jetë, po të them, dilande, si në jetë, dil, të lutem, si në jetë, si në jetë. Si në jetë, shumë thjeshtë, të lutem. Po e punoj, po e punoj, ndërkohë. është një randë, është një randë, është një randë, vje yll, vje yll. Fillojmë, ti, ku të vi kjo, do bësh efektet zanore, ha?
dy zoj që këndojnë, një makinë që vjen, kasofoni hapur, i kanë xhiron goma duro. Të shërbej, ndoshta në pal fruta biskota. Në fruta biskota. Është e bukur se ta bëjmë sa më reale këtë. Fruta biskota shumë reale këtë drejt. Fruta dhe biskota, urdhëro ca fruta dhe biskota, takoni këtu dhe ndodhi gjithë. Gati? Gati, mbaje mend, gati shumë. Po, shpirti, ti ke bërdush si në jetë. Si në jetë ti ke bërdush. O zot sa mirë që je. Po del edhe ti? Dolën të tëra. Gati? Ka motor? Ka motor? Po, çka? Ka i shoku i motor? O kafsh. A ka motor? Ka lëvizje. Okej, okay. Gati? Gati? Aksion! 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 O e fana, adu! Stop! Shpirt, shpirt, çka ka? Pse nuk fillon zemra ime? Po efektet, po efektet, ku janë efektet? Ke shumë të drejtë. Do t'i vras. Boj efektet, lutem. Haj. Boj kështu për ti ciu ciu, anë anë. Haj. Ka motor? E ka si tash? Piro, po çmendem, Piro, të lutem, Piro, po çmendem këto njerëz pas. Gati? Aksion! Ciu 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 ciu. Ciu ciu. O Beno, hajde më. Kup. Çapo më. Çapo. Çapo. Çapo më, çapo. Çapo. E bëra sa më reale. Ç'a reale, ç'a? Dalon makina dhe thret shokun e vet. Po ç'pun keti më, nuk ka ben. Nuk ka ben. Mos i fol Benit. Gati. Elvan, ju jeni regjisor. Neve si duhet ta bëjmë apo jemi këtu neve? Si, okay. Sa më blet. Si njëtën e përditshme? Si njëtën e përditshme? Dgjoj. Një sekond shpirti t'ia shëroj ti. Njëtën e përditshme vjen. Okay. Si njëtën e përditshme? Si njëtë, si njëtë. Okej, okej. Gati? Gati? Gati. Ka motor? Ka motor? Ka blej bicikletë. Aksion. Tiu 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 tiu. Beno ika se nuk ngalet dot. Lëmë mos fol më, mos fol më. Po nuk falova. Ti shumë mirë, të lutem, më fal. Po, shpirt, ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë. Po, ke shumë të drejtë. Po fal. Ja të pa. Shpirt. Çapo, çapo. Nuk dalova. Nuk dalova. Mos i fol fare. Hajde. Ej, o Sandi, mos fol më. Ta marrojmë këtë seri se na bëri shpirt. Lutem. Ka motor? Patina? Aksion! Tiu, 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 tiu! Marichui! Antoni, dove ragione per te, tiu, tiu, tiu! Si, chi sei? Sinjet, sinjet, sinjet. Sinjet. Marichuri. Më shiko pak Marichuri. Përse ti Marichuri, uj, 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 nuk i bleva të verdha ato qërapet që thash dje? Sepse më pëlqenin blu. Oh! Po! Blu! Po! Oh! Po, po, po! Po, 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 di, di! Atëherë me lejo, Marichuri, që të të puth. A më tja? Po leje, më të leje, më leje, më leje, më leje! Po leje, më! Piro, po leje, Piro, po luaj e më të kokës! Po luaj e më shumë! Piro! Të kisha qëndruan Paris, të kisha qëndruan reklama, Piro, të lutem! O zot i madh, çfarë shkatërimi? Ej, na leta çojmë skenën deri fund rrugës shpejt. Ja star shpejt. Top dy fishën rrogën. Ore ti, ore ti. Jepi këtu lart që ta kap nga afër. Kur do zemra? Hajt. Gati? Ju lutem. Gati, mi gati. O ti, Lisa!
Momenti që këto popullë të ti të futesh pa me desu i ljeta, po në kështë apo jo të lu... Po! Haj, gati, ka motor. Jo se ka ikë për peshk. Aksion! Maricui! Antonio! Maricui! Përse, Maricui? Nuk i ki ble qarën? Si? Jeshil! Për verde kështë. Së thash një që i doja blu. Oh! Oh! Klaq! Dhe unë propozoj... Urdhëro? Klaq! Të dua! Unë propozoj të puthemi tashi. Moj, hëllemi të puthe një erë, se se nga plasë të shpirtin! Ju lutem, Elvana, të kërkoj falje, janë inkompetent. Janë pa, që më këndë të shikëshu? Po të lutem, Lisa, do futesh në momenti kroqa Lisa! Qeco, atë, e gjiruam këtë skenë. Ta kapi këtu të kjo, të këtë momenti. Këtë një në puthje, si lutem, kur të thotaj, oh, Maricui, ti futesh si njetë, edhe njerë. Pa. Thue pak batuten. Dhe me thonë, oh, Maricui, kom unë. Ashtute, gati, Elvana, hajtë shkri. Tani. Vetë momentin e puthjes. Ermali, kujtës bumin. Këtu, Elvana. Kujtës bumin, Ermali, kujtës bumin. Lutem, mos më fut bum në frem. Vetë momentin e puthjes. Atër unë them. Ta vazhdojmë? Po, motor. Aksion. Unë them që ne të puthet. Oh, Maricui! Në levë. Gatja, Olisa, gati, se do t'a bëjmë tashi! Pa! Hajt, se ki rritje rogë, pa, ha? Ju lutem. Atër, u them që të puthemi, ha, u bodhe kjo. Atër, këtu jemi këtu, të puthja. Gati? Oh, Maricui! Ma, Melisa! Më falj, qëfar bërë këtu ti soledadhë? Ma kuar qovë dita që të bëra. Po timit hongër drejqë sa le mu putë, hika tje. Drejqë në ka mundë. Zonja dhe zotrinë Elvana Gjata. Okej. Ishte një telenovele më rekuruashme. Bravo. Një duatë rëpjide për Elvanën. Se ka këtë diplomën. Atere, Ermal, hajde këtu Elman, hajde, këtë unë brava. Ermal, këtë të pyrën të anëzirësh Elvanën në mënyrë më të qutishme nga skena. Aksion! Aksion! Të shojmë njështë të anëzirësh. Vidëm rriti. Eshtë dëmë bësh një gjithë opinë të alë dorodonë. Elvana, jemë bërthyër mirë? Qa po ndonë? Po, qa? Se ti. Hajde, rri, mos këtë frikë, se nuk të bëjmë gjë. Suka! Të lukëm!